Edison Jonuzi është pallur nga Bashkia e Durrësit, fitues I konkursit për pozicionin drejtor pranë Drejtorisë së Burimeve Njerëzore. Ai ishte një nga dy kandidatët e kualifikuar më parë në garë së bashku me Fatbar Gjergjin. Edison Jonuzi do të kryesojë një nga drejtoritë më të rëndësishme pranë këtij institucioni, I cili pas largimit të kryebashkiakut Van Gjyshdako mund të cilësohet si posti I dorëheqjeve, që nisën me largimin e Drita Zenelit, që për shumë vite ushtroi këtë detyrë. Prej muajsh kjo drejtori nuk ka një drejtues, saktësisht që pas dorëheqjes së Patriot Beqaraj. Referuar njoftimit zyrtar të Bashkisë Durrës, fituesi do duhet të shpallej në datën 9 dyti, pra ditën e sotme. Ndërkohë që publikimi është bërë një ditë më herët nga institucioni përkatës. Edison Jonuzi ka punuar më herët pranë zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme Durrës.